Ish kapiteni kombëtar Rudi Vata ka folur në televizionin në Report TV për gjendjen e Armando Brojas, sulmuesi 24 vjeçar pësoi dëmtim të rëndë në ndeshjen ndaj Anglisë, ai sa u nevojitë ndihmë me barel për ta larguar nga fusha. Broja çdo gjë e ka psikologjike. Armando nuk është i lumtur, ka edhe arsye për të mos qenë i lumtur, kjo për shkakun e menaxhimit të keq në 3 sezonet e fundit. Nuk ka qenë e nevojshme që Broja të shkonte te Fulhami aty ku humbi një sezon kot, pastaj shkoi te Evertoni dhe humbi një tjetër sezon kot, shkoi te Burnley pa një projekt serioz. Brojës i është dashur të shkojë te një klub që i jep garanci. Minutat në këmbë i mungojnë, sigurisht që gjendja psikologjike nuk është e mirë, ka nevojë për të rindezur. Ai është një motor i ri, por i keq menaxhuar. Menaxherët dhe familjarët e Brojës duhet ta çlirojnë psikologjikisht dhe jo ta vendosin nën presion, tha Vata. Thank you. Jani? Atëherë më mbrëma, faleminderit që keni ardhur në konferencën për mediat kombëtare shqiptare. Jemi me trajnerin Silvinjos pas ndeshjes Shqipëri-Angli, i cili do të përgjigjet pyetjeve tuaja. Ne nisim me pyetje Sabina, të lutem. Mirëmbrëma, Sabina Meteret është Sport. Mr. Spari urima për kualifikimin, ndonë se rezultati sot nuk ishte ai që ne kërkonim, megjithatë morët sinjale pozitive për skuadrën. Sa e mundur është që kjo Shqipëri të ndërojë botërorin 2026, është me gjithë vëmendja është në fazën e play-offit. Congratulations on going through the playoff. Even though the result that we got today was not the one we wanted, but what do you think? How possible is this that this Albania can dream about going to the World Cup? Përshëndetje. Yes, the result it wasn't the best one, of course, not. What I have to tell you, so we face one of the best national team, we know it. So it was difficult to manage the tactical system, but they did really well. They did really well. The first line, we're talking about Roja, Uzuni, Laci, even Bayrami. Behind them, we've got Ramadani and Aslani. They did absolutely unbelievable work protecting the team until 17 minutes. So we are new. But it was really difficult. They are unbelievable side, great players, great coach as well. So they're absolutely different level. They are thinking about to go to the semi-final and final of the World Cup. I'm absolutely sure. But as you said, so I'm very proud about my players. They did really well, even not just tonight, but in the way to go to the playoffs. When you're talking about playoffs, yes, everything is possible. We are very proud to play that kind of games. It's the first time in our history for Albanian national team, for the country. So we have to wait for the draw and try to prepare the team. Thank you. Në fakt nuk ishte rezultati më i mirë që mund të merrnim, por kemi luajtur kundër një nga ekipeve më të mira në botë. Dhe ishte pak e vështirë të konfrontohesh me sistemin e tyre taktik dhe mënyrën se ishin vendosur. Në linjën tonë të parë lojtarët kanë bërë një ndeshje shumë të mirë, Hoxha, Laci, Nedim Bajrami, Uzuni dhe më pas tyre vinte Ramadani dhe Aslani, një organizim shumë i mirë i ekipit, por realisht ata janë një ekip i pabesueshëm, shumë niveli i lartë, nivel komplet tjetër. E theksoj që ata janë një ekip i cili synon që të shkojnë në gjysmë finale apo në finale dhe të fitojnë ndoshta edhe kupën e botës. Por jam shumë krenar për gjithë lojtarët e mi. Do duhet të presim patjetër shortin javën tjetër, por çdo gjë është e mundur sigurisht edhe duhet përgatitemi më pas për atë çfarë bëjmë në play-off. Mantho Prokopi, Syri Televizion. Për mbi 70 minuta luajtëm shumë mirë me Anglinë dhe i vum në vështirësi duke humbur një rast të pastër me Hoxhën. Sa pishman ose sa keq u vjen për atë rast dhe si është gjendja e Brojës, edhe pse është ndoshta pak herët, por For 70 minutes we played very well, even we had a very good chance with Hoxha. Do you feel sorry for that moment and that we couldn't score? And the second question is, how is Broja doing? We know it's really early to say, but do you have any information?
Yes, I'm agree with you. So 70 minutes really good. You are in the match. We are in the match. So when you face that kind of teams, you have to stay in the match. So what I'm talking about. So if you just lose your mind, if you not have a high level concentration, so in 10 minutes that kind of players they kill you. They make score 3-4 times. And you said 50 minutes, 20, 25 minutes of the game, you said nothing to do anymore. So I'm really proud, as I said before, of my players. Did really well. That's our level. We are growing. We are doing really well. Now we have to prepare to the playoffs. When we're talking about Brian, yes, I didn't speak to him. And even to the doctor, yes, he was limping inside of the dressing room. Fingers crossed, nothing. He came back, maybe came back to the England to still playing for Burnley. But I will speak to the doctor later. Jam dakord, në fakt kemi bërë 70 minuta shumë të mira, ishim në lojë deri në atë moment sepse duhet të jesh kur përballesh me një kundërshtar të këtij niveli, duhet të jesh në lojë në mënyrë që të kesh mundësi të bësh një ndeshje të mirë. Nëse humbet përqendrimin në momente të tilla, ata kanë nivel të tillë lojtarësh që për 10 minuta të vrasin, të shënojnë 3-4 gola edhe më pas minutat e tjera që mbeten ti nuk ke çfarë të bësh më. Mendoj që lojtarët kanë bërë një ndeshje shumë të mirë, tani duhet përgatitemi për atë çfarë na pret në lidhje me play-offin. Për sa i përket Brojës, nuk kam folur ende me lojtarin apo me doktorin. Besoj që ai do dojë të kthehet sigurisht në Burnley dhe shpresoj që të marrë edhe minuta edhe të ketë aktivizim. Hi Silvino. I just wanted to ask, at half-time, one of your players swapped shirts with one of the England players. It's a pretty common thing that happens in football now, but I just wondered what you thought of that. Can you say again? Do you understand everything? Sì. Dimmi. Uno dei nostri giocatori ha cambiato le maglie con uno dei giocatori dell'Inghilterra, Aslani con Bellingham. Yeah. How about the question? Aslani, they changed the Sì, t-shirt. dopo la prima parte, 15 minuti del halftime. How about the question? So they swapped shirts at half-time, which does happen quite a lot. All right, I got it. But do you like it, especially during the match? I got it. Yeah, I didn't understand because the situation is not normally. I don't know. The time when I used to play, that kind of things happen. I remember now someone when I played for Barcelona say, because I remember we've got 2 t-shirts for a game, for a match, without you pay anything. Talking about Barcelona a long time ago. So you can change 2 t-shirts there each match. No, I think it's normal. No worries about it. We're talking about unbelievable players. For me, it's no problem at all. Nuk e di nëse keni vënë re, por në pushimin e pjesës 2 pjesëve, 2 lojtarë, një lojtar i Shqipërisë dhe një lojtar i Anglisë kanë ndruar fanellat me njëri tjetrin. Si u duket kjo si gjë, pavarësisht se është diçka normale që ndodh. Në fakt nuk e di, nuk e kam vënë re, por edhe kur kam luajtur, kam qenë lojtar, ndodhte shpesh herë ne kishim 2 bluzat të cilat i kishim të dhuruara nga klubi edhe mund të ndodhte shumë herë që mund të ndroheshin që në pjesën e parë, kështu që nuk ka asnjë shqetësimi për këtë gjë. Mirë, faleminderit. Kjo ishte edhe pyetja e fundit. Faleminderit për vëmendjen dhe natën e mirë. Thank you very much. Thank you for your presence. Good night.